vin. Ce apă poți spune? Nici am tu povestit, tu îi fac ciung, ce faci? Aaaa... Asi ești? Da, ani doi. Te dă bëj një pytje, shpete shpete se edhe aty ke spitali. A nuk? I edhe në spital, të thënë diçka. Më thuj. Ok, na duan një 2000 euro, i ke në gjëndje? Jo, shpete. Pa pëse matë? Pa fun, o, e kena litarin shumë fytë zëmran, dhe ditit ashtë nga duen 2000 euro me se zbo. Nuk kam tashtu se kam përdojnë dhe legët e unë me së lopu. Po mija, do falim nejët në dore blot. Për qatë të deshin? Për qatë të deshin? Mundonin sa shok isha i puni, ha, po. Unë e di që ti jep gjithmonë, po ndoshta jem vëshesit tani. Kam përdojnë shumë legë, lopu. Ik pra zëmra ime, ik. Kur ta shofi Adi këtët. Miku i mirë në ditë vështira. Nise, përgjithsisht nuk është e marim për keqë, se kjo humor është. Jo, po, s'ka dyshim. Në sikletje ti kështë të mua bet, po ata nuk është e fejnë siklet. E s'qarove Adi? Ja, peshin. E peshin.